Spa kërkoj konfiskimin e pasurive të katër trafikantëve të drogës të dënuar nga drecia në Spa i në Belgjik e Britanina Madha. Konkretisht është kërkuar konfiskimin shëqërive Alesio 2014 ShPK, Daisy M. ShPK, Polisteren Manufacture, Forable Alabaster, XYZ08 ShPK, Garden Residence Turdio, 12 pasurit të pajluach si dhe 4 automjet e luksozën në pronsi të pashuk gjinit. Nga analiza e fakteve dhe dokumentacionit të administruar përsa i përket pasurive të shtetasit pashukgjini dhe familjarve të ti rezulton se kanë një nivel të pa justifikuar ekonomik dhe dyshojt se këto pasurit të pa luajqme apo të luajqme ti kem fituar si rezultati vërprimtarisë të ti kriminale që a i ka zhvilluar në Shqipri dhe Spanjë, thekson spak. Pashukgjini është dënuar nga gjukata Alicantes në Spanjë me 8 vjetë e 9 muaj burgim për trafik droge në kuadrë të grupit kriminal Pasi në vitin 2006 në bashkëpunim me pjestartë të tjerë të grupit, kanë trafikuar 50 kg heroin. Në 2011 në pashuk gjinje kanë drushuar emri në Anton Gjinaj dhe në Shqiprin ngriti një përandori biznesi. A ju arrestua në malë e prej ande u dërgua në Spanjë, por u transferua në Shqipëri për të vuajt dënimin. Spa kërkom po ashtu edhe konfiskimin e 4 apartamenteve në pronsi të vëlezërve Bardhok Shota dhe Kastriot Shota. Këto pasurian të regjistruar në emri në bëbajt të tyre, por si pas pak janë produkti i veprimtarisë kriminale, ku ata ishin përfshirë. Në 2015, në dy vëlezërit nga fshati dërve në fushkruj, janë etuar dhe dënuar në mbretërin e Belgjikës në vitin 2015 për vepra penale të ndryshme, si dhe për pjesmarje në grup kriminal për kryurin e veprave penale të lidhura me drogën. Gjatë vitit 2020 dhe 2021, këta subjek janë etuar dhe po gjukohen nga autoritetet e mbretërisë e Belgjikës, pasi në kuatër të një grupit të strukturuar kriminal, janë marrë me aktivitetin e kundralishëm të kultivimit të kanabisit. Gjatë përriudës që shorë korik 2020, si dhe nga autoritetet lisbatuese belge, janë zbuluar disa plantacione me kanabis, tekson spak. Në listën e spak është edhe vehi për mënaj, idonuar në Belgjik për trafik droge. Prokuroria ka kërkuar konfiskimin e pasurive të ti që janë njësi përfajshet toke, të të apartamente si dhe dy logari bankare.